Ervin, të përshëndes, 4 persona tashmë janë shoqëruar apo janë arrestuar nga policia e Tiranës si autor të dyshuar të vrasjes së 18 vjeçarit. Do ndalemi fakt fillimisht se kush janë këta persona të arrestuar dhe kush ishte dhe shkaku, çfarë kanë deklaruar ata? Ju përshëndes, në fakt siç e thatë edhe ju tashmë, policia ka 4 persona të shoqëruar lidhur me ngjarjen tronditse ku humbi jetën edhe 18 vjeçari Aurelio Dervishi. Për sa i përket të arrestuarve, kemi të bëjmë me 3 persona të cilët janë të mitur, 2 të moshave 16 vjeçare, ndërsa njëri është vetëm 15 vjeç, ndërsa shofer i automjetit me të cilën dyshohet se u larguan mbrëmjen e djeshme menjëherë pas ngjarjes së rënë me një automjet tip Volkswagen Tiguan, ishte pikërisht Francis Shehu, 20 vjeçari që tashmë është në prangat e policisë. Për sa i përket shkakut dhe motivit të kësaj ngjarje të rëndë, burime nga policia e Tiranës kanë konfirmuar për ABC News se bëhet fjalë pikërisht për një vajzë e cila ka qenë në momentin e ngjarjes në automjetin tip Audi ku edhe ndodhej viktima Aurelio Dervishi. Vajza në fjalë të paktën sipas hetimeve paraprake dyshohet se ka qenë në një marrëdhënie të mëparshme pra me një nga persona që janë përfshirë në konflikt, ndërsa autorët, pra 4 autorët, kanë marrë informacionin se ajo mbrëmjen e djeshme pikërisht ndodhej në automjetin së bashku me Ariel Dervishin dhe shoferin, i cili ka qenë në timonin e automjetit tip Audi ku ndodhet pra dhe viktima Aurelio Dervishi, vetëm 18 vjeçar, dhe i kanë bërë shenjë rreth rrotullimit të shkozës që të ndalojnë. Në momentin që kanë ndaluar, të rinjt janë konfliktuar fizikisht dhe janë shar mes njëri tjetrit. Tre të miturit, si duket, kanë qenë edhe më agresivët për sa i përket dhunës së 18 vjeçarit, pasi si duket edhe kishin inate dhe hatërmbetje pikërisht pasi vajza ndodhej në automjet së bashku me 18 vjeçarin që çfarë moshe kishte vajza? Viktim, por duke mos mundur që ta në fakt edhe vajza është rreth moshës 17-18 vjeçare, por ende nuk e kemi saktësisht të konfirmuar moshën e saj. Megjithatë, për sa i përket dinamikës, pra duke mos mundur që ta dhunojnë fizikisht për shkak të gjatësisë së 18 vjeçarit, por edhe fizikut të tij, një nga Ervin, më sqaro diçka të lutem. Tentativa e autorëve kanë qenë për të marrë vajzën e cila ndodhi në makinë me viktimën apo direkt kanë qenë në sulm ndaj 18 vjeçarit për faktin se kishte këtë vajzë në makinë. Jo, nuk ka qenë në fakt ky fakti pra që të kanë tentuar që të marrin vajzën, por ka qenë një konflikt që e ka nisur që duke ecur me automjetet në rrugë, pra janë shar nga automjetet teksa lëviznin, ndërsa në një moment kanë hapur krahun, si duket për të usjaruar lidhur me ofendimet që kanë shkëmbyer në automjetet e tyre përkatëse, ndërsa më pas pasi janë ndaluar, ka agravuar situata dhe kanë përdorur edhe dhunën fizike, ku më pas dyshohet se ka qenë pikërisht 15 vjeçari tashmë i ndaluar sipas edhe dyshimeve të policisë që kanë ngritur, që e ka qelluar 18 vjeçarin me thik në gjoks, çka ka kaktuar edhe vdekjen rrugës për në spital. Pikërisht vajza në fjalë, pra ende nuk ka dhënë një deklarat apo një dëshmi për sa i përket pra motiveve që mund të zbardhin të plot këtë ngjarje, por ka treguar pra se njihej me pikërisht me viktimën, por edhe me persona të tjerë pasi nitën në distancë, por nuk ka pranuar që të jetë ajo konflikt i këtij sherrit, paktën sipas të dhënave paraprake që janë bërë. Megjithatë, policia po heton lidhur me një lidhje që ka pasur të paktën sipas hetimeve paraprake vajza me një nga të dyshuarit e kësaj ngjarje, ndërsa mbrëmjen e djeshme ishte në automjet pikërisht me 18 vjeçarin Aurelio Dervishi që ndërkohë të 4 personat Ervin janë arrestuar pas ngjarjes. Çfarë ata vet kanë deklaruar dhe nuk e di nëse policia ka mundur të gjejë armën e krimit? Në fakt, deklaratat e tyre kanë qenë shumë të pakta, nuk e kanë pranuar pra se kanë pasur konflikte të mëparshme me viktimën Aurelio Dervishin, por si duket pra nuk kanë dhënë as detaje që mund të ndihmojnë në hetim, por do të rimeren sigurisht në sërish në pyetje nga ana e policisë në shoqërimin edhe të psikologut. Por nuk e kanë mohuar ngjarjen apo jo? Moshës së tyre. Pikërisht, pra nuk është se e kanë mohuar ngjarjen pasi policia ka mundur që t'i kap më njëherë, pra pas ngjarjes ka kryer kontrole në zonën e Farkës dhe gjatorëve të vona të natës, si të mëngjesit të sotme, pra në zonën e Farkës ka mundur që të arrestoj pikërisht 4 persona, 3 të miturit, por edhe 20 vjeçarin,
Francis Shehu, i cili të pak në si pas hetimeve, ishte në rolin e shoferit në automjetin tip Tiguan që larguan autorët. Ervin, të falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt, falenderoj për informacionet që përcolle.